Një tërmet ka tronditur veriun e vendit mesditën e së martës. Bëhet e ditur se epiqendra ishte në malin e zi, konkretisht 1 km larg Kulqinit. Sipas sismologëve, tërmeti ishte me magnitudë 5 i shkallës Richter. Për shkak të lëkundjes së fortë, ai është ndjerë në Lezhë, Shkodër dhe Puk. Deri më tani nuk raportohet për persona të lënduar. Megjithatë, toka është ndjerë të dridhet frikshëm edhe në Maqedoni e Shqipëri.